Hakmarrja së Kulultashit me Berishën, Metën dhe Bashën, nga Lorenz Vangjeli. Ka një emër që vjen nga e shkuara që i bën pash në të sotmen të tre, Berishën, Metën dhe Bashën. Ai është së Kulultashi, bestytnia që pranon se mallkimi të vdekurit shuhet vetëm kur i kërkohet falje në varr. Mund të marrë shpjegim edhe nëse vetëm vizohet rrugtimi i çuditshëm i vet Lulzim Pashës në politikë. Si ministri i transporteve, ai do të kujtohet për autorsinë e procedurës së gabuar për një nga aktet më madhore të qeverisjes shqiptare. Ndërtimin e rrugës së kompit dhe përshmangjen e llogaridhënies me metoda ngjale, frazeologji patriotike dhe thelb të boshatisur nga përmbajtja. Si ministër i jashtëm, Basha firmosi me emrin e tij marrëveshjen e turpshme të detit me fqinjë jugor. Atij nuk do t'i harrohet flirti preadoleshenti me dorën greke që bashkëfirmosi me të dhe shpalljen antikushtetuese të marrëveshjes. Si ministër i brendshëm, Basha ishte qyta automatikëve që pushkatuan pa gjyq protestuesit e opozitës dhe nuk do t'i përmendet vazhdimisht si ushtruk në sjelljen e shefit të tij. Në momentet kur nuk kuptohej qartë nëse veprimet e doktorit diktoheshin nga marrëzia e momentit tragjik apo etja për pushtet pa kufi e kishte marrosur deri në pikën e moskthimit. Sekretar bashkie në Tiranë, një lloj si dhëndri që merr gruan e ëndrave të të tjerëve me shkuesi, Tirana si Basha nga poltroni një mega pushteti që e deshin në gjumë, por nuk e meritoi kur zgjohi, nuk arriti dot kurrë të fitojë simpatinë e kryeqytetasve. Sekretar opozite, vetëm një hap larg zyrës së kryeministrit. Ai u bëfas politikani më radikal i pluralizmit shqiptar. Ai e shndërroi gjithë opozitën në një kamikaze të verbër që u vetëhodh në erë në themelet e sistemit, duke trunditur legjitimitetin e vetë sistemit në mënyrë të paimagjinueshme më parë. Dogji mandatet e deputetëve dhe për herë të parë e la të gjithë opozitën pa asnjë kontakt me pushtetin real, duke nxjerr popullin opozitar në rrugë, duke e futur atë në një spiralë protestash të dhunshme. Ai thjesht lartoi veten si stonuesi melodisë së himnit kombëtar dhe subjekti pazëvendësueshëm për memet politike dhe uli në minimum shpresat për rotacion. Suksesi pa diskutueshëm i Bashës është tjetër kund. Edhe miqtë e dikurshëm që tani i shmangen, edhe kritikët e vazhdueshëm të ti, dakordsojnë kur vlerësojnë se njeriu me $1 milion në xhep kur erdhi në politikë, me të gjitha gjasa tani është përzë nga politika, është një pasanik që nuk mund të tregohet burimi i 10 milionëve të tjerë të cilat edhe miqtë, edhe kritikët ja numrojnë në xhepat me tulipan. Në një vend normal, për një politikan normal dhe në një kohë normale, secili segment i këtij rrugtimi që vetëm kur shihet kështu i ploti kuptohet absurditeti fatal që shoqëronte, do të mjaftonte që Lulzim Basha të ishte bërë ish prej kohësh. Por kjo është vetëm ajo që duket. Dhe dukja në Tiranë nuk i ndahet vesit të vjetër që të jetë krejt ndryshe nga sa shfaqet. Në secili rast dhe rast pas rasti, Basha betohej dikur në gënjeshtër ditën si njësh i PD-s për t'u ankuar netve që ishte vetëm dyshi i saj, kur e pranoi statusin prej pengut të doktorit, derisa e përfundoi duke e mbajtur peng vetë doktori në mandatin e dytë. Se ai ishte totalisht ndryshe nga modeli Berisha në politikë, por e detyronte ai të ndiqte modelin bolshevik të drejtimit qoftë në qeverisje, qoftë në politikë në përgjithësi. Birë për shpirt në formë dhe ujë, shpesh i turbullt në thelb, i aftë që të merrte gjithmonë formën e enës ku e hidhnin, në të vërtetë Basha është politikan fatkeq dhe i pafajshëm. Ai është rimishërimi i më të ligës që pluralizmi grotesk shqiptar shpiku në dhjetra trajta dhe emra të përveçëm përpara tij. Anadollak me kostum alla franga, autokrat arrogant në ngasrën e pushtetit që i jepi toleronte edhe kur lëvdonte demokracinë. Më shumë agent tatimor se politikan, ai është gënjimi monumental i shpresës së të rinjtë në politikë do të mund të ishin ndryshe nga paraardhësit e tyre, që një lloj si ai kanë një rritje patologjike për të vërtetat e thjeshta dhe një patologji të pandryshueshme dashurie për pasurimin nëpërmjet politikës. Ndryshe nga Rama, Berisha e Meta, Bashën mund ta marrësh inat, mund ta ironizosh, madje edhe ta përbuzësh, por ai as mund të urrehet dhe as mund të duhet. Ai mbeti një bimë më gjë, pa shi dhe pa aromë, por vetëm formë dhe ngjyrë në politikë. Ishte monoton si dok grikinez dhe një mur prej gome me ambicie të mëdha me mundësi modeste intelektuale. Manipulues i jashtëzakonshëm në raporte personale. I aftë i thoshe secilit atë që tjetri do donte të dëgjonte. Hipoteke pafund me premtime asnjëherë të mbajtura. Ai pati raporte kontroverse me të tre pushtetet e parashikuara në kushtetutë. Përballë ekzekutivit, ai ishte mundësia e dështuar. Në raport me parlamentin u bë atentatori thelbit moral të tij, ndërsa me drejtësinë ishte gjithmonë klienti i munguar në apelin e saj. Basha nuk ishte ndryshe as në raport me pushtetin mediatik. Sjellja e tij me median ishte një tërsi aktesh të gjitha të denja për manualin klasik të manipulimit. Si askush tjetër para tij që rëndom akuzohen për përdorim shkopje karrote ndaj medias, ai përdori në mënyrë kriminale një pjesë të konsiderueshme të elitës së saj, duke e vënë në pararojë të betejës së tij publike. Vuri përpara vetes dhe bënte sikur ndiqte nga pasi detet e tyre për nevojën e përmbysjes, deri edhe me armët e Tiranës. Bënte sikur u bindej atyre se qeverisja ishte një regjim që nuk mund të mundej me votë, por se duhej durmuar me mosbindje civile dhe revolucion.
Ai përdori të gjitha ato zëra autoritar si alibin e ti për radikalizmin deri në kufin dhe destabilitetit të vendit dhe veten e vendosi si autorin e një akti që po ja dikton të opinioni publik. Shumica dërmuese e këtyre emrave që sot po e trajtojnë si fatkeq të prekur nga koronavirusi, që i duhet ndenjur larg në distancë higjienike, në asnjë rast nuk ka kërkuar ndjes publike, qoftë për thirrjet për trombyer kallashnikovët, qoftë për ngutin për tu vetdjegur përpara qendrave të votimit, dhe qoftë për ngjen me të cilën vran çdo alternativë për rikthimin e opozitës në pushtet. E pavarësisht të gjithave, edhe pse çdo merum e gjen vet udhën për të humbur, edhe pas shpërthimit të skandalit për financimin e mundshme ruse në favor të tij, Lulzim Basha është pa faj. Ai është thjesht një keqkuptim fatkeq. Është një çudi që nuk zgjati as 3 mandate në politikë. Duke nisur me të shkuara në kohën kur ylli i tij ngjitej lart dhe për kufi duke se do të kishte vetëm tavanin e zyrës së kryeministrit, ai u përsoll si shpresë për të rrëzuar poshtë Berishën dhe Metën nga njëra anë dhe Ramën nga ana tjetër. Me tre musketierët e Tiranës, ai pati raporte të ndryshueshme armiqësisht, që zgjasnin mes tij. I pari, Berisha, e pati zgjidhje dhe zgjedhje personale. I dyti, Meta, ishte përkrahësi i tij përkundër Berishës dhe Ramës dhe i treti, Rama, ishte steka e gjatë e Bilardos që e godiste drejt secilës vrim që zgjidhte vet. Të tre këta, jo për meritë të fortës së tyre, por për shkak të dobësisë proverbiale të Bashës, sot po shohin se si përcillet mikarmiku i tyre në adresën më të ligë të mundshme për një politikan. Në këtë zbrasti figura që popullojnë Tiranën politike, është edhe një personazh tjetër që mungon në apel dhe që e lidh Bashën me dy krerët e sotëm të opozitës. Ai quhet Sokololtashi. Berisha, sepse nuk i dha garën e premtuar me Bashën. Meta, sepse u bë hambari i votave në ndeshjen për kryetar PD-je. Bashën vet, sepse i mori çfarë i përkiste. Shfaqet edhe Rama në sfon, sepse llogoret e përkundërta politike i kishin kryqëzuar në ditë të lig fatet e tyre. Ndaj sot, 8 vjet më pas, më shumë se një çudi e fatit, fatet e trazuara të Berishës, Metës dhe Bashës duket sikur i bashkon një mallkim. Një mallkim që ua ka bërë të treve nga lart Sokololdashi i ndjer, i ikur plot pesëm dhe breng nga kjo botë. Dhe megjithas, forca e atij mallkimi ende nuk ka sosur. E ndoshta do të vazhdojë sipas beshtytnisë, derisa secili prej tyre t'i kërkojë ndjes mbi varr të vdekurit që iku atëherë kur duhet të qëndronte.